Shoqata e biznesit të vogël dhe të mesëm të Shqipërisë është kundër vendimit të qeverisë për rritjen e çmimit të energjisë elektrike. Kryetari i kësaj shoqate Albert Naso shpreh se ky vendim është dëm i madh që mund t'i bëhet ekonomisë së vendit, pasi shtrëngtimi i energjisë do të sjellë mbylljen e shumë bizneseve dhe vendeve të punës. Rritja e çmimit të energjisë sipas Nasos do të sjellë gjithashtu rritjen e çmimeve të produkteve dhe shërbimeve e përpasoj uljen e fuqisë blerëse. Rritja e energjisë elektrike duhet të në shkoqur dhe pastër që në fund fundit do shkatroj ekonomin, do mbyll me mira biznese, do rritë çmimet, çdo produkti dhe mëtej askush nuk e di se çfarë do ndodhë, por që kjo do jetë dëmi më i madh që mund t'i vijë ekonomisë shqiptare, biznesit shqiptar, të punësuarve tek biznesi, do jetë rritja e çmimit të energjisë elektrike. Kur rritet çmimet, o do rritet çmimin dhe ti si individ, si biznes. Një shembull që nëse një kafe ne e shiste një kafe 500 lekë vjetra, nesër do ta shes me rritjen e çmimit të energjisë do ta shes 1000 lekë vjetra, sepse s'ka mundësi të mbijetoj.